të qu? Ok. Dhe shpëkshyrim që është gjendja e bledve sot me 9 maj 2003. Kjo është shëshnija e parë që të kontrolojmë. Këtë katën e mjaltë ose këmë qitë ka që një avë. Është po shihe që halas ka pa ka filmë në një. Vetëm gjusëm kati. Kjo është që më thëmë kontrolimi i dytë për këtë vetë. Sa dhe kontrolimin e pasë dhe këmë nuk. Kërnizat e reja me dullë tri. Në vera shumë e vonë shumë të normal vitin e kalun. Në të tëllë vitin e kalun s'ka qe ka shmi. Po lem kam ja. Në këtë poleni nektari fresk. Në këtë plot polen. Plot polen. Që këtu plot të vizë të rejë, a pas kanë mush polen, pëshë? Pobre. Këtë janë vjesë të freste? Shihën atë poshtë atë? Po, shihën atë poshtë, në pike vogër. E kjo është nektar i fresë? Edhe këtë poshtë.
completa. Halo nuk e kanë arrit atë forcinë dhe s'kanë halo fuqi. Ka shumë kohë e mirë, po mirë këto halo nuk janë gashme. Po. Që të ka ma shumë me këta, shumë ma shumë. Këto për bukurin. A, këto është jetë shumë bukur. Të vesë të ndime. Shumë bukur. O, këto palitë të vesë mashuve dhe lëtë polen. Që? Nuk e kom ditë që edhe mashkujt bëjnë vesë. Mashkujt nuk bëjnë vesë, bëbosht. Po, ama. Ama i bëjnë vesë dhe mashkujt. Ja, për bukurit. E, kjo një kornizë e bukur. Në vesë në bëllëta. Shumë polen, qatë shumë kanë lidhë polen që s'kanë vend me ku me qitë vesë. Edhe e ka është që të një blejtë me polen ala, që kërë? Shumë polen. Ka t'i nërë pak ma i furt. Ka t'i nërë pak ma i furt. Kjo dhe një janë, bëhet shumë e fort. Okej. Bëhet shumë e fort, ja. Ska qenë kohë e mirë ala. Që? Në përshë? Në bëhet. Sa me më bëllët kjo në gjyra këtë kapakave, asë që më vesë ma të pjekën, të qilin ma herët. Po ashtu. Vestreja dhe polen. Po sa më ka interesu ma shumë është që mësi me pas amzor. Se për amzor është shumë herë. Nësë s'ka. Edhe kjo është shumë bukur. Të mblet treja mes. Po më dhe ves treja. Kanë qeli dhe i ka musha, ama më njerë. Janë i mashku. Dhe që është lepë? Lëmë rana. Këtë e kini bletë atë a heke, në kra? Në kra e kini bletë. Ku? Në kra. Jo, s'ka bilë. E kre dhe shkaj. Tu kanë qilë vezë edhe tash e mushët me mjallë, që tash o vezë krejt ala.
E këta është një kornizë me mashkuj. Që unë e pështash për shkak luftës biologjike këndër varrohës. Tash e prej e largoj edhe që s'prap shpat. Që është e qëllë ku po linë një po përse? Që është kjo përse? Që? Një mashkuj, që po linë që tash po del jashtë? Oh. E ka hi e ka pakën? A përse? Më rrasi me hjek bletë një hëtë prisaj. Aja që ka linë pëllo nuk e dojnë. Ta që dërë me në. Po dalin dhe pil. Po, që fatë këtë sështë ta duhet me prej. Po mirë. Është lufta më e mirë kundër varrohës. Varrohës. Ma herët e lesha këto nga zgjo. E kanë herë presha, kanë herë si presha. Po mirë, gjdo vitë këm pas humbje më lirë. Tri vitet e fundët. U bëj regullisht këta. Normal me trajtim edhe në ngusht me thartin të milingonave edhe mos këm pasu vje që sa shvjen prapë kurniza shpratë të vrena zakonisht e lëm në katën e dytë kurnizën e dytë. Njallë punoj me rjetë. Në këmë shumë ale. Pa shumë që punojnë pa rjetë. Që më spërgurë. Kjo është një gjithë më kate. Se këtë besë kanë fillu me bajtë mjaltën. Po mirë shumë. Shumë ma dëpë se hala se ka fusim. Hala se ka fusim me dëmë. Për një avë kjo bëhet tëpë e mirë.